familjen e tij që prej vitit 2015 nga Italia dhe bëhet fjalë për Cristo Daikon dashumish. Regjia më njëherë më ndihmoi me pasaportën televizive të Cristo Daikos. Aktualisht ai bie të jetë 49 vjeç, vendlindja Korç, humbi kontaktet nëpërmjet një lidhje telefonike me bashkëshorten e tij Irena në 22 prill të vitit 2015 nga Bari i Italisë dhe prej asaj dite nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Cristo Daikos. Ne do ndjekim material si ka humbur Cristo Daiko dhe rikthehemi në studio. Ende në kërkim të Cristo Daikos, 49 vjeçar nga Korça, i cili rezulton i zhdukur për familjarët, që prej vitit 2015 ishte fillimi i muajit prill, kur bashkë me djalin e tij emigruan në shtetin norvegjez. Sipas familjarëve, 49 vjeçari kishte përgatitur dokumentat me qëllim për të përfituar azil në Norvegji. Pasi ju refuzuar drejta në këtë vend, babai me djalin u nisën drejt Suedis, ku qëndruan për pak ditë dhe më pas Cristo e la të birë në një kamp dhe vetë u dëtoj për në Itali. Gjatë qëndrimi në Itali, a ju kërkoj familjarëve një shumë parash që të paguan të biletën për të këthyre më pas në Shqipri. Pas i mori sasin e parave, Cristo Daiko shkëputi çdo kontakt me familjen e ti. Cristo Daiko ish dukur pa gjurëm, kalon në pritje bashkëshorten me tre fëmi, dy vajza dhe një djalë. Ky fundit pati probleme të shumta depresive pasi u këthyre nga Suedia. Kjo është historia e Cristo Daikos, dashurmish, por këtë historinë e kemi trajtuar për gjatë vitit 2018-2019 në studion e emisionit Pa Gjurëm, ku bashkëshortja e ti së bashko me fëmijët kanë ardhur në ambjente të televizionit ton dhe ne kemi dhënë lajmin nga studio e emisionit Pa Gjurëm dhe konkretisht në transmitim live në datën 19 shtator të vitit 2019 se Cristo Daiko është shëndoshë mirë, është gjallë dhe ndodhet në Suedi. Një dëshmi që mbriti në redaksin e emisionit Pa Gjurëm, që ja kemi përcjell bashkëshortes live, por prej vitit 2019, ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur. Unë dua ta rikujtoj dhe njëherë atë moment dhe rikthehemi në studio. Historia e zhdukjes së Cristi Daikos, 49 vjeçar nga Korça, i cili shkëputi kontaktet me familjarët në vitin 2015, është trajtuar shpesh në studio. 4 vite pas zhdukjes, Pa Gjurëm zbuloi vendodhjen e tij. Babai i tre fëmijëve jetonte në një qytet afër Stockholmit. Gjithashtu emisioni investigativ mësoi se Cristo Daiko kishte bashkëtuar më parë me një shtetase të huaj dhe ishte ai që nuk kishte pranuar të lidhte kontakte me familjen e tij në Korç. Unë jetoj në Suedi dhe ai jeton në Suedi, nuk don për arsye të tij me komunikuar familjen e vet. Pastaj ndoshta mirë, po nuk keni firmë nga këtu në Suedi, ai ka përjetuar me një nuk e di, ka qenë Suedeza, apo ka qenë në komësi tjetër, të më përzvej në sefam, po më në talin si zënë vedhëm. Pas këti lajmi, bashkëshortja e ti, Irena Daiko, i kërkoj live të fliset të pakten me tre fëmijët e ti, dhe ishte i lirë të vazhdojnë të më pas jetën. Dali të flasë në telefon, thot jam, se unë gjende nuk besoj. Nuk e besoni? Nuk e besoj. Që mund këtë braktisur? Këtë braktisur, edhe në qësën ka braktisur të flasin në telefonët, me t'jemi me fëmijit. Dhe keni të drejt? Me mua, po dëshi të flasin, po dëshi me të flasin. Veç me fëmijit, të thot që jam gjallë, jam mirë. Pra ishë kësa që me mua, nuk. E bia e 29 vjeçarit, unë bush me lotë, ndërsa i komunikoj live a bajt, të mos e më honte të paktën atë, motrën dhe vëllan. Gjofse zdo që mami ti duruaja e ti, e të na i thot, paktën e vetë si fëmijët e ti, dhe të plasë. Gjofse zdo dhe me ne, nuk kam që partitë. Edhe pse Pa Gjurëm zbuloi vendodhjen e ti, në vitin 2019, ende dhe sot, Cristo Daiko rezulton i humbur për tre fëmijët dhe bashkëshorten e tij, të cilët e presin çdo ditë me lotë në sy.
Edhe pse bashkëshortes së Kristo Dajkos, Irena Dajkos, ne i dham një dëshmi në transmitim live në 19 shtator të vitit 2019, ku dëshmitari foli dhe tregoi se Kristo Dajko ishte shëndoshë mirë dhe ndodhesh në Suedi, unë dua të them të dashumish se deri ditën e sotme, Irena me fëmijët ende nuk ka folur me Kristo Dajkon dhe realisht nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e tij dhe pse u dyshuan atë kohë se ai kishte krijuar një tjetër lidhje dhe vazhdonte jetën me një shtetase të huaje në shtetin e Suedis. Irena Dajko ka udhëtuar nga Korça dhe ndodhet sot me mua në studion e emisionit pa gjurmë dhe dua ta përshëndes. Irena, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Teksa po falenderoj, teksa po prezantoja materialet e bashortit tuaj dhe po kujtoja ato momente të vitit 2019 që kanë kaluar afërsisht 5 vite. 5 vite që unë nuk e kam trajtuar historinë e Kristo Dajkos, gjithnjë me mendimin që ju keni arritur të lidhni kontaktet, por realisht ju nuk keni lidhur kontaktet. A i vazhdojnë tjetë ende i humbur. Po, i humbur, Odita. Ne do jemi të dyja së bashku, të mezdit me lejo të ulem edhe unë, për të folur gjatë për historinë e bashkëshortit, për ta rikujtuar nga studio e emisionit pa gjurmë, se ndoshta dikush mund të nëndjeki. Nga viti 2019, sot jemi 2024, audienca e pajgjurmit është rritur dhe mundësia, probabiliteti për të gjetur njerëzit e humbrit është akoma më e madhe duke treguar e dashuriren që në kanalin tonë YouTube vinë qindra komente dhe qindra informacione për njerëzit që unë trajtoj çdo mesditë në studion e emisionit pajgjurm. Ndoshta ke të vështirë, por ti vazhdon edhe ta presësh me fëmijët. Po, presë edhe ta them se mund të dali. Dëshmia që u transmetua për para 5 viteve, Odeta, e keni besuar? Po, e besova, pastaj unë madhe numrin, fol që ti binja nuk dilte i fikur. Ju vetë si bashkëshorte Kristos, çfarë dyshoni se mund të ketë ndodhur me fatin e ti? Se di, Odeta, shpresoj them se është. Që është një jetë, si ka ndodhur diçka e keqe. Por pista që ne kërkuam në ato vite që mund të ketë lidhur një marrëdhënie me një shtetase të huaj dhe vazhdon jetën e tij në Suedi, ju thellë nuk e keni besuar. Po, po, nuk e kam besuar, them se është. Shpresoj, them. Por çfarë pengon që të kthej kokën pas, të flasim me bashkëshorten, me dy fëmijët, duke ditur dhe në çfarë gjendje ju la ju këtu në Shqipëri? Po, dita. Dua përshëm dhe të mos flasi, veç përshëm të adi që eshtë, a eshtë. E po të mos dojnë, të mos dojnë. E në ditë gjërë zërin. Gjërë zërin, se foto, a ju zëtëria që doli që tha, një foto. Të adi dhe unë që eshtë, apo jo. Dhe keni të drejtë për këtë pjesë. Në momenti që i digjon zërin dhe e shikon, atyre e beson plosish që... Po, të kësojët, mos jetë. E gjeta. Po, edhe unë jam e qetë. E dashur Irena, unë dua ditën e sotme, sepse ka kaluar një kohë i gjatë nga momenti që ti ke qenë për herë të fundit në studion e emisionit pa gjurmë. Dua ta rikujtoj historinë e Kristo Dajko, si ai humbi kontaktet me ju. Datën 22 krill, po linë telefon. Për herë të fundit, por ndalimi pak më herës e 22 prillit. Kur unis për herë të parë nga Shqipëria, së bashku me djalin, dhe udhëtuan drejt Suedis. Jo, për Norvegji. Në Norvegji fillimisht, po? Shkuan në Norvegji, pasaj në Norvegji nuk i mbajtën. Por, qëllimi për që shkuan në Norvegji ishte që të kërkonin azil të dy? Po, 6 muaj, tha të rinë, punojmë 6 muaj, tha e to këthejmi për sëri. Djali sa vjetë që ishte në ato, po? Djali ishte 14 vjetë. 14 vjetë, që shëshëroj babajnë? Po, me babajnë. Ta ke me vete, tha, e ta marrë me vete.